Shërimet e me Berishën, ke lujtë, më mirë. Kam lujtë me Berishën. Berisha ka dërguar Qyku, kam lujtë më para dhe dhe i thashit dhe më thëjë që është një portier shumë e mirë, është portier shumë e mirë dhe shumë i rëndësishme dhe skuadrën, sepse është shumë komunikativ, shumë i angazhuar dhe gjatë neqes, po dhe... Gjitha i ka, nuk e di vetëm nuk është fluent e loja me këmë. Po mirë, tash. Ne gjitha nuk mund të kesh gjitha. Në gjithë do si ka të gjitha. Gjitha do ishte të Manchester United. Ti do ke dëshirë ti vlerësojmë secili. Po. Kombëtare e Shqipërisë nuk vlerësohet. Okej, po dakord, po tani do të ta mbyllim emisionin tani. Jo, jo, po nuk mund të thosh që ky shkëlqen më tepër se sa ai tjetër. Si mendon për emisionin se ti je gazetar? Ta lëm tani, ta mbyllim, e dim që është shkëlqyer tani, do bëjmë në një... Jo, shkëlqyer, jo. Thash, vlera e kësaj kontari është grupi. Po ti marim që nga një të diskutajmë mirë. Po mi të regull, dakor. Atere, po pysu zhubën... Për këtë? Para Sani, no, zhubën, se ti... Jo, po jo, nuk është Sani. Je, je shumë i lidhur dhe me Partizani. Dua... Ore, nuk kemi par gollat tilë, ne. Qa ka ndodhë me këtë? Okej, okej.